Jemi rikthyer në studio në transmetim të drejtë për drejtë në News 24 dhe është e Marta jonë, e Marta jonë me fat edhe juaja gjithashtu, sepse është koha për të luajtur me shorteun e Birra Tirana. Ju kujtoj se edhe një shorte pas këtij ka mbetur, kështu që keni edhe një javë kohë të bëjni pjesë e këtij shorteu dhe të fitoni. Edhe ne sot do të luajmë gjithashtu për 101 dhuratë, ashtu sikur edhe është quajtur ky shorte, do të luajmë për një bursë studimi nga Universiteti Luar Rasti për 3 telefona smartphone, për 3 televizor dhe për 10 zarfë me para në shumën 10.000 lek të rinj ose 100.000 lek të vjetër. Më lejoni t'i uroj mirësarjen dhe komisionit që si çdo të martë është prezent këtu me mua në studio. Erin Gjoni, përfaqësues i Birra Tirana, mirë se u riktheve sërish, kënaqësi që kem këtu. Manuela Luzi, përfaqësuese e kompanisë, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Aurel Kulloli, autoriteti i mbikëqyrjes të lërave të fatit, mirë se erdhe. Viola Gjoleka, mikesha jonë tashmë çdo të martë, kënaqësi të të kemi këtu sërish. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhe. Dhe Ilir Ngjela është përfaqësuesi nga detoria e përgjithshme e tatimeve Tiranë, ndodhet në backstage për të monitoruar gjithë procesin e hedhjes së këtij shorteu. Hami. Prit. Do kujtojmë një çik se si mund të bëhemi pjesë e shortehut, sepse kemi edhe një javë kohë dhe kujtojmë një çik për çaluajmë të martën tjetër, se ky është momenti emocionues dhe duhet kemi vëmendjen të gjithë. E marta tjetër është e marta finale, edhe sigurisht ka dhe një dhuratë finale, e cila është një makinë me 0 kilometra. Është makina e dytë që ne do të dhurojmë. Të parën kishim fatin ta dhuronim te një nga konsumatorët tan. I kujtojmë gjithë konsumatorëve të birës në përgjithësi, po sidomos edhe të Birrës Tirana, që loja është shumë e thjeshtë, mjafton të konsumojnë çdo ditë një gotë birë, të ruajnë tapën ose kanaçin që ata konsumojnë, të mbledhin 5 të tilla, të dorëzojnë në pikat e autorizuara të shorteut 5 tapat edhe kanaçet, të marrin biletën dhe bileta e tyre do jetë këtu në koshin tonë që sigurisht javën tjetër presim që tjetë një numër shumë i madhë. Ja, me bindur që po, sepse... Në bëtë shumë që jevi që në këto 6 javë, shorte, kjo është java e 6, pjesëmarja ka qenë shumë aktive nga gjithë qytetet në Shqipëri, nga Veriu deri në Jug, dhe kjo nga ka dhënë edhe ne gjithë ekipit të Birrës Tirana një loj motivimi dhe më tepër dhe më të madhë për t'i ofruar të gjithë konsumatorve të birrës në Shqipëri edhe më shumë aktivitete, lojra dhe produkt më të mirë, sigurisht, gjatë gjithë vitit. Kështu që ky është një motiv shumë i madhë për ne për të vazhduar dhe për të bërë më të mirë në tonë. Dhe jam e bindur që teleshikuesit përveç se e konsumojnë dhe ka një klientel besnike që nuk lëviz asnjëherë, edhe nëse bëhen apo zbohen dhurata, shorte apo aktivitete të kësaj natyre, por që këtë herë sigurisht që dëshira është që pse jo të mos edhe fitohet, sepse krahasuar me atë që konsumohet është një vlerë e pakonsiderueshme. Ky është një shorte shumë specifik edhe pozitiv në fakt, se në fund ditës secili konsumator merr pjesë në shorte duke shijuar një gotë birr. Pra, asnjëherë nuk del i humbur. Asnjëherë. Viola, mendojmë se jemi gati të nisim? Po. Do nisim të luajmë. Kujtojmë se ne tërheqim bileta, Viola sigurisht që i përzien, zjedh një bilet dhe bileta e parë për të cilën ne po luajmë tani është një bursë studimi nga Universiteti Luar Rasti. Unë ngrita dhe mëngët për të qenë sa më shumë transparente. I trazojmë dhe mirë tani. Trazojmë edhe një herë të gjitha biletat që janë vendosur. Ne kemi treguar të martë pas të martë që jemi tërësisht transparent me ju. Dëshira është të shkojmë në sa më shumë familje dhe të bëjmë të lumtur sa më shumë konsumator të Birra Tirana. Duke ju uruar të gjithëve sa më shumë fat, ne nisim kështu për zgjedhjen e biletave edhe për sot. Kjo është bileta e parë, sa po është fituar një bursë studimi nga Universiteti Luar Rasti në Tirani, ishte apo jo, urime zonjës apo zotërisë që e ka fituar këtë dhuratë, e cila është në fuqi për vitin universitar që vjen. Sigurisht të gjitha të dhënat edhe detajet ju i mësoni edhe në përmjet rrjeteve sociale, po sigurisht që vetë kompania do t'ju kontaktoj për aq kohë sa kemi një numër kontakti në çdo bilet në fuqi. Kemi filluar të luajmë për 3 telefona smartphone. Dhe kjo është bileta e parë e cila korresponton pikërisht me një dhuratë të tillë. Ta gëzoj kush e ka fituar një telefon të ri. Dhe tani është koha të marrim biletën e dytë për një tjetër dhuratë. Që vazhdon të jetë një telefon smartphone, sepse e tham që në nisje që do të kemi 3 dhuratat të tila, 3 telefone smartphone të dhuruar
në së cilën prej biletave që ne do të tërheqem. Me lesh. Ta gëzosh. Telefoni i tretë smartphone, do të vita një si durat, të shojmë se në cilin qytet do të shkoj kjo durat. Në Tiran. Në Tiran. Shumë. Në Tiran është dhuruar telefoni i tretë smartphone. E ndërkohë që, me njerë pas dorëzimit të biletës në komision, për të parë nëse janë të gjitha të dhënat e sakta të shkruara në të, është koha të luajmë për tre dhuratat të tjera, të cilat janë... Tre televizor. Tre televizor. Një kujtesë për gjithë fituesit e bursës së studimit, cila është një dhuratë sigurisht shumë specifike. Absolutisht. Ndryshe nga të tjerat, të gjitha ata që na kanë kontaktuar, që kanë qenë fitues, ne i presim në zyrat e Birë Tirana dhe të orientojmë të Universiteti Luaj Rastit. Sigurisht, kjo është dhuratë ka një kohë zgjatje më të madhe. Në kohë, kështu që ata janë fitues, kështu që ata do ta marrin bursën. Mjafton të zgjedhin personin i cili do t'i atribuojnë këtë bursë. Dhe luma i duhet të në fakt, kjo është shumë. Që do të ndjekë studimet e sigurta, fare thjesht, vetëm sepse ai apo një pjesëtar i familjes së tij ka konsumuar dhe ka shijuar në të njëjtën kohë duke marrë edhe kënaqësi nga një gotë birë Tirana në ditë. Është fare e thjesht dhe fare pa kosta e gjitha kjo, e gjithë dëshira e mirë ka qenë për t'i ardhur sa më pranë konsumatorëve dhe për t'i bërë të lumtur përveç se të konsumojnë dhe produktin. U bën, a? Po, u bën tret. Tani, do filloj me zarfët me para. Nuk e themi ma. Nuk e themi fare. Që kemi thënë, i kemi thënë. Lëmbrapa. 10 zarfë me para. Shuma që dhurohet në secilin prej tyre është 10.000 lekë të rinj, ose 100.000 lekë të vjetër. Duhet thënë që është një shumë e konsiderueshme që jam e bindur që të gjithë kujt i shërben. Për të blerë edhe më shumë, edhe ca birra tjera. Edhe ca birra tjera, pse jo. A për herë të parë në Bulqiz. Për herë të parë në Bulqiz ka rënë një bilet. Për herë të parë sot. Se ka rënë herë tjetër. Në çdo shorte. Për herë të parë sot. Doja të kujtoja gjithashtu edhe mënyrat e tjera se ju mund të na ndiqni, përveç se çdo të martë ne jemi këtu në News 24 në një transmetim të drejtë për drejtë, gjatë kësaj kohe jemi gjithashtu edhe në Instagram, mjafton të klikoni Birë Tirana dhe aty ndiqni live të gjithë procesin e shorteut që është duke ndodhur këtu në këto momente dhe natyrisht edhe pasi ne mbyllim kohën televizive duke dhuruar live në ekran dhuratat më të rëndësishme që vijnë nga ky shorte, transmetimi vazhdon, por në Instagram, aty ku gjithkush ka akses dhe natyrisht mund të ndjek për kuriozitet, por edhe për të parë emrin e tij. Të gjitha dhuratat e tjera, sepse janë 101 dhurata, kështu që dhurohen sete gotash, vinë si dhurat, vinë kolime Birë Tirana, vinë të tjera bileta si dhurat, të cilat ju mund t'i plotësoni edhe të gjeni emrin tuaj dhe të jeni pjesëmarrës në shorteun e së martës së ardhshme, e cila është shumë e rëndësishme, se përveç se ne mbyllim një shorte i cili na ka bërë të ndihemi mirë, maraton, dhe do na mungoj, dhe mua më vjen keq kur e mendoj që kemi edhe një puntat, por theksojmë që do të dhurojmë makinën e dytë. Makina e parë është dhuruar në datën 5 janar dhe një konsumator e ka nisur vitin tepër mbar, do të kemi edhe makinën e dytë për cilën ju pyesni kaq shumë se kur do të jetë. Dhe ne kemi zbuluar do të jetë të martën e ardhshme. Aktualisht biletat të cilat ne jemi duke përzgjedhur në kutinë tonë në studio, të mbushur plot e përplot me bileta nga konsumatorët e Birës Tirana, janë duke u përzgjedhur për bileta e 8 për momentin. Bileta e 8 që ka Viola. Pra po luajmë për zarfa me para. Zarfa me para, në të cilin prej tyre ndodhet shuma 10.000 lekë të rinj, 100.000 lekë të vjetër, meqense shpesh jemi mësuar të flasim me lekë të vjetër. Kanaçe Birë Tirana, ose 5 tapa shishesh, ndërkohë që ju i keni konsumuar në vakët tuaja të drekës ose të darkës, mjafton ti dorëzoni në pikat e autorizuara nga Birë Tirana, ju përfitoni me njëherë të drejtën për të bërë pjesë e këti shorteu. Të dhënat tuaja, së bashku me emrin, bjemri, numër telefonit dhe qytetin, të bën 10 bileta, vi në studio, po thoja këtu. U bën,
Po, 10 bileta. Ka që kemi sot. Kemi kurëzitetet. Po, pra. Por, shiko, do t'a regullojmë javën tjetër. Pa tjetër. Jola, faleminderit shumë. Faleminderit. Jemi pak a shumë të shkuar drejt fundit, nëse ka nevoj të kujtojmë diçka tjetër, sepse unë të doja që me shumë të shirë, në të rikthehemi edhe njëherë për të teleshikuesit momentin e dhurimit të makinës së parë të fituar nga ky shorte, janë emocione shumë të bukura. Për atë që e ka fituar, por edhe për ne këtu për ju në mënyrë të veçantë besoj se që Erin ti e ke shoqëruar dhe nga afër, kështu që e ke parë gjithë procesin. Ky gjithë ky shorte ka qenë një kënaqësi shumë e madhe në fakt, sepse ne marrim kënaqësi jo vetëm duke ofruar një produkt shumë të mirë, shumë të freskët çdo ditë, por kur konsumatorët tan janë të lumtur, kjo është dy fish kënaqësi edhe për ne. Ma dhe më vjen mirë për këtë. Kënaqësi se latë kemi ndarë edhe në këtë studio, ndërkohë ju kujtoj se të martën ardhmë do kemi shumë surpriza. Jo vetëm makinën, do kemi të tjera gjëra shumë të bukura për të ndarë me ju. Ju mjafton që të shfrytëzoni këto pak ditë që kanë mbetur për të qenë edhe emri juaj brenda këtu në kuti dhe pse jo të bëheni ju fitues i makinës së dytë të dhuruar nga Shorteu i Bira Tirana. Ju falenderoj që ishit prezant me mua në studio, shihemi të martën ardhmë. Ndërkohë ne emisionin sot do ta mbyllim duke kujtuar edhe një herë datën 5 janar, është fituar një makinë nga ky Shorte. Të dytën e kemi të martën ardhmë. Ndjekim edhe njëherë momentin e dhurimit të kësaj makine zotërisë që e ka fituar sepse ka konsumuar thjesht 5 bira Tirana. Nesër shihemi në transmetimin ton normal në orën 15 në News 24. Falenderojmë Birën Tirana që na mundsoi në Anti Shorteu një dhuratë kaq të madhe.